Zote kontributi tim kombëtar. Po, zote Kokaj, si ndodh, si ndodh udhëtimi juaj nga Gjakova në Prishtinë? Pra, vini me vetur, personale, apo si është ky relacioni i udhëtimit? Mi thonë vërtetën, unë kam, për këtë cilim, e kam bler, bile isha largë, kështu adheut, edhe kam porosit e djalin, të ma blen një vetur, po thuj se tre, dhe se mi thonë vërtetën për këto 2 vite prafërsisht, se ishte tash jam licitatorën e dytë, ajo në rrugë të këtij, tërsisht është damtuar, dhe më thonë është amortizuar. Çfarë veture kene? Çfarë veture kene? Është këso japoneze, kështu, dhe më thonë, është mjaft e fort, por është... E fort për nga marka, apo edhe për nga shpenzimi? Fort për nga marka dhe për nga shpenzimi, nga se janë të njohur, veturat japoneze kanë motorin e fort dhe kanë kështu e kushtueshme, por që është damtuar. Nuk po them që ashtu, po duhet them që se për veten time qenë ka një shumë ashtu, por mi u thonë vërtetën, konsideroj që edhe kolegët e tjerë, ndoshta sikur se edhe une, nuk e kanë ditur që marrin shpenzimet caktuara të destinuara për udhëtim.